Ministria për Komunitete dhe Kthim në bazë të kodit të subvencionuar për masën e ringjalljes ekonomike të miratuar nga qeveria e Kosovës me vlerën totale prej 3 milion euro, shpallë thirrje publike për propozime për financim për projekte dhe aktivitete. Skema të cilit ka 3 programe themelore që kanë të bëjnë me fuqizimin ekonomik të komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Një takimi këtë tillë është organizuar edhe në Prizren në mjediset e Hotel Centrum 1, që shohur nga ora 15, ku me këtë rast ishin edhe zëvendës kryeministria Emilia Regjepi, ministri për Komunitete dhe Kthim Nedad Rashiq dhe ministri i Zhvillimit Rajonal Fitim Damka. Programi i parë do të mbështetet financiarisht me fokus zhvillimin e bizneseve fillestare, si përmarrjeve mikro, të vogla dhe të mesme, nëpërmjet të zgjerimit të kapaciteteve të tyre prodhuese dhe shërbyese, krijimit të vendeve të reja të punës, si dhe reduktimit të importeve dhe nxitja e eksporteve. Programi i dyti i referohet të ndarjes së grandeve për blerjen e mekanizmave, pajisjeve dhe mjeteve bujqësore të nevojshme dhe më moderne për personat fizik dhe juridik, do me thënë ndërmarjet fillestare dhe ekzistuese dhe firmat bujqësore që mirën me prodhimet bujqësore dhe përpunimin e produkteve bujqësore. Programi i tretë do të zbatohet përmes një thirrjeje publike për projekt propozimet nga organizata të shoqërisë civile, e cila do të synojë rritjen e punësimit të pjesëtarëve të komunitetit jo shumicë, me fokus në trajnimin dhe punësimin e grave, të rinjeve, personave me aftësi të kufizuar, grupave të marginalizuar të njerëzve. Gjithashtu, ky program do të synojë përmirësimin e kapaciteteve të organizatave jo qeveritare për promovimin dhe mbrojtjen e të drejtave të komunitetit dhe forcimin e partneritetit dhe bashkëpunimit të organizatave joqeveritare me aktorë të tjerë, veçanërisht me institucionet qeveritare për të cilat njoftoi ministri Rashiq. Prvi lot je za të kosën e biznis sektor, i liti razvoj privrede, i koji, rekao sam, ponovit ću shëllëm, je namenjeno milion evra u tom prvom lotu. Iaqë u svakom od tih tri lotova je po milion evra, ići ću jedan za drugim. Thirrja publike për tre programa do të jetë e hapur nga datat 29 maj deri më 18 qershor 2023. Mira shpërbime aty për aty. Patos bon, patos.